Përshëndetje të dashur shikues të radio-televizionit të Kosovës. Për RTK Klasik, këtë emision jam e nderuar të kem të ftuar pianistin Nisba Kaçamaku. Mirë se vjen emision, profesor i dashur. Një pytje mbase klishe, por e rëndësishme. Si u gjete me pianon, si janë fillimet e tua të para me këtë instrument? A e dashëm t'i menu, a me tregu sakt, apo qysh, si fmi, kom qenë shumë i ora hatëshme. Edhe baba ka qenë një muzicien, Mitrovic, shpia ka qenë afer në shkollën e muzikës. Edhe ta ditën e për rrugë të lujt, gjenë ato klikerat e gjami zjerë, një gjenërata jo të sidin, edhe dur të qame në stop. Ka qenë edhe kur babës ndjerit i kërset filmi, thotë, hadit të shkollën e muzikës. Sa shkon me lujt, hadit të me shkollën e mështu mira pianës. Po, në ndërkohë, ashtu vazhdova, po derisa e përfundova shkollën e ultë të Mitrovicën, e regjistrova dhe gitarën. Edhe është një kuriozitet, pse më një pianist, jo gitarist, se në Prishtinë nuk ka pasë mësus të gitarës shkollë të mesme. Edhe në qenë se nuk ka pasë, unë në Prishtinë mëse ne vazhdova pianë. Sa interesante, edhe koincidencë, me gjithatë formim muzikor edhe më i plotësuar, kur i një të dyja instrumentet më... Po, ma shumë gitarë, ma shumë gitarë e këmë shtru besanë, se shumë atë tepër, edhe gitarën edhe sot e dushu. Në tonë, jo rastisht për Misbahun, profesorin tonë, flitët që formimi muzikore ke shumë të kompletuar. Një diçka që më bën shumë përshtypje në komunitetin muzikor të ne. Për shumë pak emra flitet më unanimisht si pianist të mirë, ose këngëtar të mirë, ose instrumentist të mirë. Për juve, gjithmonë flitet në qarqet të caktuara, ah, po, Misbahu është pianist i mirë. Si është e vërtet a jute për balë këti komentje dhe vlerësime? Shqo, tash, është pak një temë cilën e preke e në moment që përgjith në generalisht prekën shumica e njerëve cilët nuk ishin dashtë mu prekë. Në dhonë, është shumë përgjegje, pytje është shumë e ndishme. Nëse të përgjith në generalisht ata e pita shpërgjegje, në pëse ajo ndodhë, nuk po du mu identifikua dhe tjertë të cilët nuk jo nështu. Realisht problemi është që njeri, natyra e njerit nuk e donë konkurencë. E këtu fillon edhe në barën gjithë shka. Si do mos e artistit? Mënyra, jo veshe artistit, jo veshe artistit, në gjithë rami, në bëthon edhe jurisprudencë, edhe në mjekësi, edhe qka do më thonë dikur që është i mirë. Shkalla e këtë pizmi vritë. A që na kena pas mundësi me vrejt mas luftës të dheri sot. Në bëthon, sa njerës të aftë i kena pas edhe kujen atë atash. Në diçka ka ndodhë, pëse ata ikin, pëse ata shkojnë, pëse ata nuk rinë. Vinë prej jashtit. I do ashtë profesor. Po me ndonë që klima dhe ambienti në Kosovë... Po do në ma qelë gojë nejë, jo, se normal, ka dalë. Po kam dëshirë me pa prej një perspektive t'jujën, se ju keni vite që keni kontribuar në krimin e generatave në base që është e mirë dhe shumë e dur me thëmë për publikun. Emra shumë serioz kanë kaluar duar tuaj, në Ritan Hysën, Menan Bervenikun, Mrika, Sefën, e të tjerë të cilët sot nga bëjnë derë me punën edhe pregaditjen e tyre vërtet profesionale. Sa është kjo për ju satisfakcion? Sa është kjo për ju motivim që edhe brezi që po vije me marë nga bota yte artistike, profesionalizmi pianistik, dhe besomni dhe karakteri, sepse ju shikoj shumë të afërt me ta. Qka ju bën ma ndryshe si profesor? Duhet mi respektu studentët, duhet mi dash studentët, duhet mi besu studentët. Edhe nuk duhet absolutisht kur gjo me mshef prej studentëve, por këtu është një imësin e vogël. Studenti duhet me meritu besimin e profesorit. Në dhe profesori e ka detyrën akademike, me të mësu ty, do me thonë, por në këto ushtrime për me mri derit e note caktume e naltë, po
natyrën e saj notës edhe kuptimin e saj notës, ai duhet me ta tregu fal eksperiencës jetësore të vetës, të cilën ti nuk e lexon kurkun. Në rëndë ti qatë shumë dush me tregu interesim edhe qatë shumë i besu profesorit. E këta e më në të që i për mene, ata më kam besu 130%. Nuk e kanë diskutu absolutisht çka do i kam thonë, çfarë do mënyre. Do më thonë, aty nuk është veç ideja që është ti të mësën mira piano. Së mësën mira piano, së në e mësën edhe në nëntem. Për 6 mëdit që ota jo edhe i bjen happy birthday. Së është edhe problemi, aty është mendësia, është kuptimi. Do më thonë, ku është problemi i tash kam me mshajt kolegët e departamentet e tjera? Ku shkonë në teatr? Qështë e përjeton të teatr? Edhe vizualisht, edhe në dëgjon. Është shumë komplekse. Shumë komplekse. Po nënën tjetër është shumë e lehtë. Në thojza. Kushtimisht, po. Kushtimisht. Pikturën, ti reagon në bazë gjyrave, në bazë eksperiencës jetësore, të cilën e ki përjetu deri në atë moment. Edhe edhin qka në gjyra kuqe, edhin ftyra qka është, edhin qka lullja, edhin qka në atyra, edhin do hëdhun, me njerë e ki paragjukimeve, që është kombinimi, a është kompozicioni, a është ashtu që është duhet me qenë. Qka ndodhën piano? Një instrument. As nuk e she, as nuk e prek, as nuk ka lëvizje, po ti dëgjon. Vesh dëgjon. Çka dëgjon? Dëgjon në zhurmë të artikulume. E cila kontakton me ty edhe komunikon me ty në bazë energjisë. Do të në sensi ynë. Do të thonë, po është ideja ty me të mësu mirë piano, të mësu piano fëmijët në shkollë. Shkollë e merë edhe më sotë, se cili fmi, nuk ka fmi të patalentum, se cili fmi që vjen, ajo në fund ka mira pianës, ose qëfar do instrumenti. Po me dalë t'in skenë, edhe me mri qëllimin tonë kryesor, pse ki dalë t'in skenë, pse di dalë t'in skenë? Me përshu një porosi, një loj mendimin tonë për një pjesë caktume. Me tregu, një rëfem. Një pikresht. E me shka ki me tregu? Me zhurmë, me një tingu, me diçka, do më thonë, është procesi i hatashëm. Është shumë e thellë si filozofi edhe si ndëtim. Që ti me gjujt energjin, ti mu lidh me instrument, unë e kom problemin më të madhë, më falë, mi bind student, që piano është instrument i gjallë. Nuk është sub drumi, edhe më këqyri, zakon e shdojnë në qysh, në dru. është instrument i gjallë, është fit. Kretë nga që ka dojë me mri piano, është me imitu fit. Zanin. Zërin e njeriut. Dhe këtë makin i thënë shumë herë mua dhe shumë të tjerëve që kemi... E qysh mund është e me imitu zanin e njerit me diçka që nuk o gjallë? E nuk shme në gjallë. Dhe më thonë, kjo është proces energetik. Dhe më thonë, është ndrim i mendësis komplet. E ta i të kalon në një diçka. E për me mri këto, me që më falë të veshtë, përfundoj për me mri këto, studenti duhet me të besu se e në disa gjana të cilat në është ta kalojnë edhe në një loj metafizike. Si të kalon diçka që nuk është toksore, me njerë fillojnë dyshimet. Në atë moment që fillojnë dyshimet, në atë moment mos ka bashkëpunim. Është mesaj shumë i sinqert, edhe formula më e bukur që besoj do të blej për shumë gjeneruate atë relacion e raportesh, sepse për publikun të themi këtë fakt, kjo është raport shumë intim. Është pedagogu definitive dhe studenti, është mësim individual edhe niveli komunikimi duhet jetë shumë Shumë i hapur. Absolutisht i hapur. Një diçka, në formimin tuaj profesional, ku shikon biografin të ndesh, shikon momente, vendet të ndryshme, dhe ato kanë lënë dhe gjurë, reflektime, në jetën të ndesh si artist. Po i referohem sidomos Rusis, kur ke qenë në mos. Po jashtë kontekstit politik, gjithmonë jashtë kontekstit politik. Me gjithatë, në Rusi janë produar genialitete muzikore të pati kalueshme, referenca cilat janë akuma markante edhe referenc e mirëfillt. Sidomos në piano, emra... Jo veç piano. Ora në rastin specifik tuajin. Qfar impakti kanë pas emra jashtëzakonisht të mëdhej cilët kanë jetu, kanë vepru, janë mishru me atë kulturë. Sa ka pas ndikim në formimin tënë si mendësi muzikore, si qasje? E ki prejkë një sen të cilën e kisha lidh edhe me sot. Të më thonë, kërë e kom pasu në problemin, këtë problem kërë jëmë shku atje, edhe me njerë po të regoj, unë nuk kom qeni vedishëm ku po shkej. Në kom ditë se jaman.
para mi e ka shku si hana pati buku. Edhe ajo ka qenë një lloj motori që ka të rjekë edhe më. Do të thonë masa ajo më gjatë çysh kom dash më shku. Njëta situatë është 1986, e njëta situatë është sot, sa është sot, 23, sa vjetë për bjene ajo, shumë vjetë për bjene, shumë sa për bjene ajo, gati 40 vjetë. E vëndë më thonë, s'ka ndru kur gjotën, kena pas një sistem tjetër, e kena pas një kohë, pa kohë, kena pas luftën, edhe kena pas mas luftën. E më thonë, tri periuda qasë të ndryshme. Në një kohë po ashtu... 40 vjeqare, që për njëtën e njëriut... Nuk është shumë. Jo, absolutisht. Po për njëtën e njëriut është shumë. Edhe qka ka ndodhë? Kur gjotë s'ka ndodhë? Kur gjotë s'ka ndryshu? Që ta është tregoj pëse? Isha une të profesori, të i cilin mas dikun 20 vjetë une kum kuptu qëfar autoriteti ka qenaj. Une hapë lidhës kum pasu. Lidhës kum pasu. Aja autoritet i hatash në Bashkimin Sovjetik. Kështu emën. Kaliber. I përveçëm. Edhe e më dizon edhe më thotë për një moment, tha, Mizbah, tha, ti e shumë i talentum, po si e i maru. A, unë e mi, ta smora, zë përdi qka është, asë tek është, asë që dhe me thonë. Qëllon, mas 20 vjetë e takon në rasisht me një armen, i cili e ka përfundu në fakultetin ku kom qenë unë, edhe sot është profesor në Zagreb, profesor i pianos Ruben Deli Bëthajan. Edhe vjena i takon, edhe unë i gjapë darkës për pjës, Ta shë Ruben, që ka do me thonë vre, që ka ka dash të e me thonë? Më thonë, mund ka hongër ajo, me dekada më ka hongër, që ka dash me thonë? E për thonë, që kon i gatshëm. Do me thonë, une nuk kom qenë i gatshëm. Do me thonë, shkolla jonë, edhe edukimi e më ka qenë qaq largë. I mangët. Asaj, ku jo më shku une. Edhe se sot paralele, asë në tërhiqe, ku flasim rusi, Kosovë, Atyre ka qenë fështirë, sot është edhe më keqë. Sot kudo është më keqë. Sot ka mundësi, sot ka mundësi me arë profesorat, me arë studentat, me bërë shkombim, me njoftu studentat tonë, me pa qka është nivelli. A jo, masi që të kryu në fakultetin, të na, natyrisht shumë për kërke falje, mos të marrin generalisht. Jo, jo gjithë qka është e zezë, absolutisht, absolutisht, jo. Kryohën yje, të cilat tonë i këqyri anë është tomë, o zotë, qka një t'i bo. E kjo, po, to janë shuj, të pa Eta, shka ndohë, du me registru masterin njash, du me vazhdu jash. Shkon vitin e parë, nuk pranohet, se ka të kjartë pëse. Shkon vitin e dytë, nuk pranohet, se ka të kjartë pëse. Po vesh, duhet mu këti mra. Edhe me thonë, është në pozitën e njejtë, si kur une, nuk jënë të pregatitun për jashtë. Pse nuk jënë të pregatitun? Pse na kemi fajtë. Ju keni herë një bombë tani edhe diskutimi jo, jo, të hapet. Unë sinqerisht, të me thonë, Qysh i kem dash student qëre, këtat 4 të që i këpërmene, kanë qenë edhe 40 tjerë që nuk kam pa sukses. Natyresht, kjo është absolutisht, absolutisht. Po vetëm ata të cilë, me të vërtet më kam besu, ata kanë njësë për para. Ata kanë shku për para. Dhe kam punu. Këta tjerë, mes të rrugës e kam pasu a profesion i fështirë edhe, edhe kanë lënë. Jo të gjithë bëjnë yje. Që të më thonë? Jo të gjithë kanë... Kryohën yjet, jetën falë, kryohën yjet të cilat besoj që tash kur dalin jashtë, kanë me bo kërdi. Shka bojnë dalin njështë edhe fistojnë, hajtë tash edhe një vjetë bono gati. Edhe me të fmiu, në mesët e ku më bo gati, me shku këtu, që më bo gati për këtu këtu, te kush me shku? Të plasin një qka, unë duat problem. Të marrë një mendim. Sistemi vlerave ku do, sot, në një dimenzion, ka degradu. Arti është ataku më shumë, për faktin se shumë gjana në botë ka ndodhë, zhvillimi internetit, zhvillimi teknologjik, e ka cenu pak dhe o artin e mirëfillt. Në Kosovë, mba se kemi qenë të pa pregaditur për këtë zhvillim, të hofshëm. Unë të kështë thonë të të sen. Ta shi kush me ndonë është e vërteta, është sistemi arsimit, është... është kujdesi kasës politike. është kujdesi kasës politike. Mos investim në resurset njerëzore? Kujdesi, jo investim, kujdesi. Kujdesi është shumë i rëndësishëm, që tash po ti marrë dy paralele. Në sistemin e kalumë, në sistemin socialist-komunist, që është dushë quje, të cilin a e shajën, shumë, fatkecisht. Për shqytarë për lesë. Kryetari kuvendit, apo kryetari partijës në atë kohë, që ka qenë. Nuk ka pas shumë artistat e na. O është ditë kush o piktor, kush o instrumentist, kush o kompozitor, kush o të qka është. Një herën muj, i ka thirën telefonën kafe. Dhe a ki nevojë diçka, shka ki në plan me bo.
Reja sa i kohë, deri sot moha jo nuk ekziston. Do të thonë, nuk është investimi, është kujdesi. Edhe në moment që kur të vjen ty kasta politike, edhe do me bo diçka që ai përpara nuk ka bo, ai bën rastin konkret operën. Ti kur të kshur operën, ajo është një karikaturë. Edhe çka është më e keqja? Çka bën ai? Pushteti, domethënë, e mëson gabimisht studentat tonë, mëson që është do këtë përgatitja operës në halë sportive, në botë. Edhe i thotë, u e pas ka dhe, po më i ka dhe në operë. Këto janë një improvizime, pas taj, si munges e... A e ty kuptu, për deri sa e ka pushtetin, ka sta politike, e ka pushtetin. Këto janë shumë dimenzione, pas taj, jo. Shumë pika referimse. Njëti sen sot në Zagreb, para 2 vjetë. Tjetër trashëgimi është Zagrebi, pas taj. Gjom dhe, po na 140% ligjeve, këmi të kopiume prej Kroatisë, apo? Po, edhe po më duket edhe flotën ushtarake e kemi. Megjithatë. Dikon. Profesor, mos jemi shumë të vrosh. Nuk jam unë i vrosh, unë jam shumë real. Shoqata e kompozitorëve e thirr Ruben Dalli Baltajani, i cili është ermen, i pari i huaj i pranuar në fakultetin e Zagrebit, muzikës, edhe thotë kapi edhe incizoj çdo vepra. Të një kompozitorit romantik kroat. Edhe jap detyrë. Të në nuk kam dalë qëmëse. Këto janë pastaj se nuk ndodh kjo, na muaj me hi, edhe mëson ajo është po kjo, totalisht problem. Po kjo, këto dhe përjashta ja prej komunikimit të bisedës tonë nga që problemin, unë e shikoj edhe të komuniteti artistik. Për shembu, kur flasim të niveli, kur flasim të ekspertiza profesionale, kur flasim të gjykimi, s'po them, po të vlerësimi pas një koncerti, ne nuk kemi njerëz që shkruajnë hapur qovë dhe ata që din për shtypjet dhe jo vetëm për shtypjet, po për vlerësimin profesional, si shkoj një koncert, ku qaloj, ku nuk qaloj, ku pati momente triumfi, ku ka pati... Ka pas mas luftës, ka qenë një revizë... Po, pse nuk ka një revizë, pse nuk ka një platformë... Shumë e thjeshtë është kjo punë. Do më thënë, sepse autoritetet jo. Fryhen, jo, edhe kryojnë standarde të rajshme. Cila është formula atër? Qështë është regojtë qka është formula, është shumë e thjeshtë, po së dojmë investu. A petë po thënë, kujdesi, pitja që ka probleme është dhe të artistët? Jo, artistët që super. Ata se cilin gazet që dele dhe se cilin shkrema të ojmë perfekt. 2002-të në Mosgabovë, mos bëhemi cinik, por... Profesor Rafet Rudi o munu me kry misionin e kritikut muzikor. Mosgabovë një artikull e ka pas. Edhe më nuk ka shkrujt. Ju pëse s'ka dasht. Po është dasht më shojt kolekt. Po ti nuk gjykon. Jo, dhe gjë, a e ti kuptu. Nuk personalizohen këtë që shkjen. Këtu ta shkjen, a i problemi i jon, i mentalitetit ton. Kjo është shkje tjetër pasaj. Do më thonë, unë e ta është dalë edhe ndëgjoj jetën, edhe thonë, jeta që taku, këtu ka qenë fenomenale, këtu mirë, po në këtarja ka pasë, natyrisht që ty të dhema jo punë. Po kjo është... A na jemi të afërt. Po kjo është profesionalizëm, po, nuk është personale. Po nuk kemi tradito jetë. E kena pasë një, i cili ka shkrujt anë kohë, sot me marë mi ledzu shkrimet e përshkrimeve të koncerteve, ato e në qësharake, bukvalisht në qësharake, që s'kanë haber, qka është kritika dhe që shkruhet, që shi për të një mendim për një koncert. Unë e këmë pas një ide tjetër. Dardani, Noka dhe Rezja Kryeziu, i kishen pru një para disa vjetëve, para pandemis, një kritik të Zagrebit. Ka qenë misafirën Prishtinë, ka qenë në Damë. Do më thonë, aj kur e je pozitivin që koncerti ka qenë fenomenal, do më thonë, aj mund nuk diskutohet, ose edhe dvoros. Si autoritet profesional. Po, nëse shkun keq ti, aj dvoros edhe u primu abeti. Edhe unë i thash Dardanit, mere bre një sezon, ose qërë gjysë sezone, të najem koncerti zakonisht shkur që shohë, që aty kryet. Mere edhe në zirë fonde, jashtë, ose ku do letë vjen aj, edhe letëri në sesin i festival ka një avdit. Ai nuk e një kërkon. Edhe ai shkru shumë pastë, shumë qartë. S'ka kur farë kontakti, s'ka kur farë marrëdhënie më ardh keq prej meja apo prej te. Po, nuk ishte interesim. Shumë thjesht kryet kësaj. Shumë thjesht kryet. Andaj këto edhe muzika, edhe segmentet shpërimet tjera në shoqëri. Domethënë, dëgjom, i për janë të ndërlidhura si problematika. Alamet pare për diçka inekzistuese, edhe që nuk zgjat, për deri sa me dy hapa shumë të thjeshta.
kontakton me një, kontakton me dytin, ata çka dojnë? E dojnë një hotel, e dojnë një honorar, e dojnë një aeroplan. Ato e që shërake shumë atë pareve, në krahasim me ato çka ipën, me impaktin që do të kishin, për të stopuar edhe hiperbolizimin, edhe glorifikimin e gjithë shkaje që plasohet para opinionit publik. Jeti adin që unë e te, për shembull, me dash me bo koncert, me ditë që ai vjen edhe shkruan. Motivimi është shumë i madh. Edhe motivimi, po edhe përgatitjen, po pra, ndryshe e bojmë. Sepse shkuala e seriositetit rritet. Pra ndaj unë e desha këtë... E dim peshen e shkrimit ti, që ka të me thonë ajo. Ti qatë shkrimin e ti, mund është me qitë si letë referencë, kudo? Me gjithat, disa gjana kërkojnë tradit, disa gjëra janë bëdhe mirë dhe duhet aplauduar, po cilat? Tani unë nuk jam në rolin e panelistes, por pot, shiko, jeta kulturore me gjithat është s'po them pasuruar, por është më e zhvilluar në kuptimin e numrit të koncerteve, sasis. Po flas gjithmonë, në regull. Ajo është mande një dimension tjetër. Çka e shikoni si dritë pozitive? Në gjithë zhvillimin e jetës kulturoreve të dekadave të fundit, si diçka që mund të ketë impakt pozitiv mbase mas 10 vitesh. Ka diçka që kishe... Njerëz të duhun, me orën dhe nduhun. Ka ndodhë diçka pozitive? Jo. Nuk e mendon? Jo, që ka ndodhë, dhe ka zëmë që ka ndodhë pozitive. Dhe adin që ka festivale tana të ciltu në nasë një koncert në këmë shku. Pse? Që po të regoj pse, shumë thjeshtë. Dalin emnat, kush ka me marrë pjesë, dhe natyrisht shule nuk i nja. Budalaki me thonë që i nja. Edhe hinë në YouTube. Edhe hinë di gjonë 4 minuta 4. Zbon. Pse zbon? Pse niveli edukatës tem është ndryshe. Unë e kuptoj qartë. Po, vend ka për të gjithë, po jo hiperbolizime. Jo të gjithë janë yje, të vërteta. Po pikrisht, a këtu po reklamon, se si yli ati, ven i par këto, ka dalë, e nuk është kështë veç. Për ta shtendosur bisedën edhe për të relaksuar publikun, unë shikus të dashur, do t'ju lë në shoqërimin e tingujve të profesorit, pianistit, Misbah Kaçamaku. Rikthehemi për pak për bisedë. Thank you.
Profesori Doașur, një pytje më personale. Me pianon, si e ke relacionin sot? Shumë keq. Në qëfar dimensioni? Luftë permanente. Luftë permanente, ok. Sfida e rodës në kuptimin pozitivë, cila do tjetë impenjimi që po të merë këtë energjin. Sot? Tash këmë pas një sfidë shumë të madhe në besoj në torë ose dhe torë me Filharmoninë e Kosovës. Është premiera e koncertit për piano dhe orkestre Dafina Zeqirinushit. Kompozitorës të parë në Kosovë. Kompozitore e parë, një person fenomenal, një person shumë i ofër, edhe një person me një... Punëtore e madhe. Kreativitet katashëm edhe, mbi gjitha është tepër e guzimshëm. Tepër është e guzimshëm. Të ka sfidu? Shumë. Shumë ajo plus edhe e ka dhe ato vesh duhet me këqyrë kur, besoj që vitin tjetër. E ka edhe një vepër cilën ma ka dediku mu, edhe ka gjithë formën ma të fështirë të mund shme. Për piano, të me thonë polifonin, fu, ka gjithë, ka shumë bota e muzikës e këpëton që ka është ajo. Një shpjegim të vogël, dhe me thonë shumë zëra, një kosisht pak me di diqka. Shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Shumë e vështirë, është kanë me nëci me di, se është një format e tepër. Dhe me thonë fuga është shumë zëshmëri edhe qaqë. Është problemi madhë. Edhe jo me edhe i lumë të, po edhe kom një përgjithësi. Dhe një qështë është interesant, se kur ka vdek kompozitori, kur desh kompozitori, edhe kur e lurë vepërën e ti, është këtë okej në regullë, së është kompozitori gjallë. Po kur e ki sa kompozitori, është një përgjithësi shumë ai madhe, është një gjykimi drejt për drejt. Frik më e madhe ndaj kompozitorit se sa une. Ndoshta përgjithësi. Në anën tjetër, Dafina nuk është kompozitor i cili tregon qysh mira. Po çe partiturën urna. Është shumë vështirë. Është liberale, domethënë si çfarë? Po, çure, është edhe liberale, po ndoshta edhe besim? është përgjithësi ma shumë, është ma një... Unë në kjerën e fundit, kërë takova me Dafinën, thash, Dafinë, qëre kjo pjesë, hajë tha se ti din që me bo. Ka të dalje, me thash, o ti, qëre se kjo, hajë tha se ti din sa që me bo. Thash, di unë e shka me bo, di unë e shka me bo, e dërsa Dafina shka ka bo aty. Me gjitha qenka... Po, është një sfide madhe, dhe me thonë, edhe mira konceptit me dalë mirë, edhe me pas satisfakcion. Me qëllu atë idenë pse e ka komponu Dafina konceptit. Në rrë është bajë bërë. Po me studentët sot motivohesh akoma njët, ke zelin që ke pas dikur për të nëzirë më të mirën? Unë e gjithë kom prej studentëve, po interesant më me të regu prej eksperiencës mas luftës që nuk është e interesim që ka qenë. Beson. Ku do ka shpërftyrime, rënjet, po, sistemit vlerave? Qa që ka studenta talentumë, që është e pa kapshme. Edhe qa që më katë, që kërkush nuk është ka investon studenta. Që në besoj që kërë vjen dita gjykimit e kur t'ja qeli librin aty, Këto ki bo, ki mujt me bo, se ki bo, thot, e atër është tjetër ma dhe. Besëm, sinqerisht, ka qa shumë studenta, jo veç në pjarë. Po sa qërisht në za. Në zanit na jemi, që po duke të kemi vetëm traditën muzikë, është zanit e na. Ashtë klima, ashtë... Nuk e di, jo, na... Temperamenti... Nëse dishka kina bo, kina këndu, me ditë mi rasë kina ra, po me këndu, kina këndu gjithë, dhe. Kështu që nëse për diçka kemë tradit, për za kemë tradit shumë. Edhe ajo përshirë, edhe përshirët me sukseset e këngëtarëve tonë të Kosovës. Gjë që du me cejtë Kosovës në përëndim. Edhe jo shumë dëgatë shumë e punu. Shumë jam vullnet, shumë... Po një lajnë... Shpresë edhe indikacion pozitiv që... Në një të ardhme të afërt, institucionet përkatëse edhe ambienti kolektivisht, vedia edhe të komuniteti artistëve, po edhe të institucionet të ndërgjëtsohet. Një duhet me cekë që këtë profesioni janë është profesion puro individual. Po pra. Edhe pambarësisht cilin institucion një ti.
po se cilin ndek. Më dhëmë po flas edhe për dramë, edhe për pikturë, edhe për muzikë. Ti e ai i cili vendos, ti e ai i cili ngre. Paraprin. Ku po do me shku, shka po do me mësu. Edhe këtu bëhet seleksionimi natyral, mësane. Ata cilë dojmë edhe i besojmë, edhe jënë të knaqën me sistemin momental, ata mesin ku janë. A ata që jënë matë gudzimshëm, ata që kërkojmë, ata që nuk ngihem me atë nuk reshin se intriguar i vetën e tyre. Ata lypin. Po pra. Ata lypin, ata shkojnë atje, shkojnë atje. Edhe e gjenë pastaj. Edhe e gjenë, gjithë shkojnë e gjenë. Profesor, ka qenë kraci, biseda bashk, edhe të vroj suksese në punën të ndë me pianon dhe me studentët. Pandesim. Faleminderit të dashur shikues të radio televizionit të Kosovës. Mirëmbetëshi.